Edhe duhet me qenë të vëmendshëm, sepse këto gjëra që themi neve nuk duhet me i harru kur, pra gjithë jetën tate, qofse do me qenë musliman, me jetu si musliman, edhe me vdekë si musliman. Allahu Gjeleshanu thotë, Kul e billahi, o ajatihi, o resulihi, estehzimun, a mos valë juve, me Allah, me ajetet e ti, me argumentet e ti, me fjallet e ti, me profetin e ti, jeni duke u talë, lëta të dhirën, mos kërkonin djesë, këtë ke fërtu bërë të imanit. Juve, thotë Allahu Gjeleshanu, keni po kufër mas besimin të ujë. Pra jeni është i qarë në surën Tobe. Që ka sprit kjo ajet, ka pas një histori shumë të bukur që të da përmeni me njënë Allahu Gjeleshanu, edhe të të mbyllim shpejt me njënë Zotit, sepse kjo është esenca e mësimit. Ka pas një histori e cila ka ndodhë në gjatë, dhe më thonë, gjatë ekspeditës e Tebukut, ku kanë shku muslimanët me luftu në Tebukut. Si që jemi ullë njëve, këtu ishin ullë besimtarët, i grupë besimtarësh, edhe dikush të ashtë nga ato njerëzit që ishë në të prezent, fillon duke u talë, po jo mu talë me Allahun edhe me profetin, drejt për zdrejtit. Por se, talët, me hafizat ose me kënduesit e Kuranit, që ishin njerëzit që rishin më afër profetit alayhis salam. E pa dyshim që këtu godiste edhe profeti alayhis salam, u tallte pra ishte tallje indirekt edhe me profetin alayhis salam, edhe me hafizat edhe me gjithë sahabët më të mëdhenj edhe më të mirë. Atëherë çfarë thonë? Thonë s'kemi pa neve ja, tekstualisht, s'kemi pa neve si këto hafizat edhe kënduesit tonë Kuranit. Njerëz sot me bark më të madh, pra më taf më qartë si më thonë, që janë vetëm për tiran lukës. E njerëz sot më gënjeshtar, pra thonë diçka tjetër dhe bën diçka tjetër. Edhe njerëz sot më frikacak në betejë kemi pasur një herë, se sa ka hafiza. Dietarët e Islamit thonë që tallesh me dikë prej muslimanëve është mëkat, nuk të nxjerr prej feje. Por fakti që ti tallesh me diçka që vepron ai, për shembull, tallesh me diçka që falet sepse ai po falet. Pra tallesh me namazin e tij, ose tallesh me zekatin, ose me agjërimin e tij, fillon vend lloj për shkak të agjërimit që ai është duke bë, ose fillon duke tall për shkak të haxhit, haxhit, sepse mund tall me Bilalin, mund jetë mëkat, mund tall me ty vllai, mund jetë mëkat. Po jo se nxjerr nga feja, kurse kur tallesh me Bilalin si kondusi Kuranit ose si namazfalës, ngon që ai kryen namazin e tij, tallesh me namazin e tij, këtu i rrezik të madh, Zoti na ruaj kur mos e bësh në herë, mos ndodh në herë, sepse del nga feja e Allahut. Atëherë, dikush prej besimtarëve që isha aty prezant dhe dëgjoi këtë gjë që po eksagjerohet, po shkohte kështu, ai thot vallahi, ai thot kethete. Gënjeve, thot. Pra, nuk shko më, nuk është çaka kjo dhe nuk është talë, kjo, që mund të merë, do më thonë, diçka kalimtare. Pasha Allah, thot, dëshkoj, thot, dhe t'ja raportoj këtë gjë profetit, alej, salat, më selat. Edhe niset për të këtërgu me Allah, po që dhja me madhe, edhe gjëja që të hapit, do më thonë, ishte se wahj, ish pavle Allah, Gjeleshanu, e kishte para kalu këtë, i kishe shku lajme dhe kishe zbrit ajetet dhe profeti Ali Sadatu Sram para se me shku këj personi. E kur shkom këj me i tregu profeti Ali Sadatu Sram, kishe zbrit ajetet Allah, disa i në fransurën të tonë. Mërzitet shumë profeti Ali Sadatu Sram, edhe i hyp kafshës, i hyp devës dhe më thonë, edhe i kënë të largohet. Do më thonë, për një moment do të më qetsu, sepse e kuptoj që kjo ishte tallje me fenë Allahut, edhe ishte me librin e Allahut, edhe ishte tallje me profetin e Allahut, ishte tallje me njerëzit që ndihmonin muslimanët. Nisën. Në momentin që këto që po u tallshin e morën vesh, shkojnë me ka profetin alayhis salam. Tregon Abdullah ibn Umair thotë, "U varshin thotë, u varshin." Pra te kafsha e profetit sallallahu alaihi wasallam duke u lutë duke i bërë xhan. Duke u justifikuar innama kunna nakhudu wa nal'ab, siç e përmend Allahu në Kur'an surën Tobe, thotë ai dërguar nga Allahu, ne vetë thjesht po loshim me një tjetër, po bëshim shaka.
ndërsa profeti alayhisalatu wasallam që i kthehet shpinën, sa me ikra, me ikra, dhe nuk i kthehet asnjë përgjigje, vetëm sa i jepin Allahut. Kul billahi wa ayatihi wa rasulihi tastazi'u la ta'tadiru qad kafartu ba'da imanikum. Thuaj, a mos vallë me Allahun, me ajetet e Allahut, me profetin e Allahut, juve ishte duke u dallu. Mos kërkoni ndjes, sepse juve keni bërë kufër mas besimit tuaj. Dikush prej dietarëve të Islamit thotë, më e frikshmja e gjithë ti ajeti kush është? Më e frikshmja e gjithë ti ajeti është fakti që Allahu xhaleshan mu thotë, la ta'tadiru ba'da imanikum, qad kafartu ba'da imanikum. Qad kafartu ba'da imanikum. Juve keni bërë kufër mas besimit tuaj, mas i keni qenë besimtar keni bërë kufër. Sepse po ti ishte munafik ai që u tha, që në fillim hipokrit nuk është besimtar, më çaf mos besimin, okay, dakor, iku, dihet munafik. Po mas i ishin besimtar, a ishin besimtar si puna jo, mas i ishin musliman, ishin besimtar vetëm me intallje, Allahu xhaleshanu thot keni bo kufër mas besimit, keni dalë nga feja, keni bo mohim, keni dalë nga besimi dire. Ky është pra edhe fragmenti me i frikshën i ajetit edhe i tyra ajetit që ne e tretumë sëtë. Laj dashur, du të me pas kujdesu, me ahitet në kuna. Du të me pas kujdesu me profetin a.s. Nuk lejohet, në otalë, në zgjohë me profetin a.s. Mas nga sunjet i profetin a.s. Allahu Gjeleshan, mu neve në ka obligu që ta respektem dërgumin Allahu, edhe sunjetin e dërgumin Allahu s.a.s. Pra traditën profetike, thot, ja, jo e ledhina, amen. La të kallim vejnë jede illahi, o resulim. O ju që keni besu, mas dini, kur për para Allahu, edhe para profetit alayhi salatu wassalam. Wattaqullaha, keni frikë Allahut xhaleshanu se Allahu është dëgjues dhe i gjithdijshëm. Ja ayyuhalladhina amanu, ayeti 2 i surës Hucurat në vazhdim. Ja ayyuhalladhina amanu, la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi. Mos i ngreni zërat e juaj sipër zërit profetit alayhi salatu wassalam. Wala tajharu lahu bil qawli ka jahli ba'dikum li ba'd. Edhe mos e thonisni dërgumin Allahut si shtorisni njëri tjetrin. O Bilal, o Muhammed, a o Muhammed për profetin alayhi salatu wassalam. O Abdullah, o Filon, o Filon. Pra, më ka kështu, ja Rasulullah, me zërin më të ulët, edhe me zërin më të moralshëm, me thirrjen më të butë, edhe më të mirë, edhe më me edukat, edhe më me disiplinë. Fatahbata a'malukum wa antum la tashkurun. Sepse për ndryshe, thot Allahu xhaleshanu, do t'ju fshihen juve veprat, edhe ma e të mërshmi, po e në të mëllat e shumë dhe ju nuk e ndjeni. Ti vazhdo duke punua, duke bohe, fa namazët, vazhdo tjera, a gjërimi në tjitha, veprat ne i fshihen e ti nuk e ndjeni, vazhdo t'ju t'i fshia Allah, ti vazhdo prap t'i fshia Allah. A kuptoni në më thonë, kur neve në obligo Allahu xhaleshanu në mosjetë këshu me profet në alesanës, po më talë me të dërgumin Allahu të zotin arrujt, po më talë me sunetin e profet në alesanës, ja po ju marrë një shemë në dyru. Ka disa veprime, ose disa gjëra që trajtohen si sunet. Ka dhe mendime djetarës, për shemë, tek qështja e ngritjes robave në kërcim. Ka dy mendime djetarës, ne dijmë këtë gjëmë. Dikush thotë është detyrim, sepse është hadithi kështu edhe është obligim, që robit i mbaj robën e tij pantallonin ose izarin, ta mbaj si përkyçet. Po ka edhe një grup i madh dietarësh që thonë për dietarëve të mëdhenj, që thonë nuk është detyrim, por nuk bëhet me mendje mamësi, por është sunet. Është sunet. Pra është diçka e përkyçshme, nëse e vepron, merr sevap. Nëse nuk e vepron, hyn gjunaf. Atëherë, dakor, ti nuk e bën ai. Nuk e bën. Sepse nuk do me mërë shpërbimin e sunetet dhe jemi me dhimi qërë sunet, për shumë. Po pse talë është me ato që e bëjnë? Je duku talë me sunetin e profetit alejhi salatu wassalam. Je duku talë me diçka që është nga feja. Mosu talë me tekstet vetarët, mosu talë me gjërat cilat të cilësohen si suneti profetit alejhi salatu wassalam. Se tjerë që talë pra me gjërat tjera që janë aparencën e muslimanit, për shumë. Duhet me pas kujtës të mëndë, sepse thjesht, ti e po pat keqë, nuk e urrën. Thamë nuk e urrën, por se, deri nga feja, Zotin arrujtë. Ky është edhe mësimi për sot. Tallja me diçka nga feja, ose tallja me profetin, ose tallja me tekstet fetare. Qoftë edhe me shpërblimet, ose me dënimet që përmendëm të. Sepse Allahu Xhaleshanu thotë, a mos vallë me Allahu, a jetën e ti dhe me profetin e ti tallën, mos kërkoni ndjesë dhe justifikim, keni bërë kufër mas besimit të Zotit.
E lusa ma unë gjelesha nuk në falje dhe më shkërë. Zotë ju shpërblejtë dhe Zotë ju ndërofë që të gjithëve. E lejnë Allahu gjelesha më si shtamë. Në momentin që bashkuar namazë jakë shamët edhe jacis, mësimin është direkt në basë bashkimit namazëve. Në momentin që nuk bashkuar, që nuk është shqirë, kemi mësimin basë jacije. Si mësimi jonë që kemi të ejnën, si mësimin në hoxha kullajnë që kemi të hanë. Në basë namazët e cilë. Zotë ju ndërofë dhe Zotë ju rujtë. Allahu jashtë